Një ditë, një burr i moshuar ishte shqetësuar për gjendjen e tij të telefonit. Ai, duke pasur shumë pak njohuri rreth telefonave, mendonte se mos telefoni i tij ishte prishur, dhe për këtë qëllim vendosi të shkonte tek një servis. Telefoni ishte shumë i rëndësishëm për të, sepse ishte i vetmi mjet komunikimi me fëmijët e tij që ndodheshin jashtë vendit. Me shpresën se telefoni i tij do rregullohej, pyet teknikun. Biri im, telefoni im është prishur. Mund të shikosh pak? Tekniku e mori telefonin, e pa, dhe i tha. Telefoni juaj është në rregull, nuk ka asnjë problem. Plaku me lot në sy i tha. Si ka mundësi që fëmijët e mi nuk telefonojnë? Malli po më djeg për t'ju dëgjuar zërin. I rita me sakrifica, me halle dhe mundime, i shkollova, dolën në jetë dhe tani më harruan. Duke mos e besuar këtë realitet të trisht, mendova se telefoni im ishte prishur. Vëlla dhe motër, ti që e ke nënën dhe babain gjallë, ti që je larg tyre, edhe ti që je pranë tyre, mos i harro kur prindrit e tu. Merri në telefon, bëj të lumtur, falu ngrohtësi dhe dhuroju dashuri, sepse ishin ata që u kujdesën për ty kur ti kishe nevojë. Mos e harro nënën dhe babain, sepse babai dhe nëna është si dielli dhe hëna.